Magdalena Andersson till statsminister. Paraditënët mërkurës mori postin që nuk e pati asnjë grua para saj në Suedi. Magdalena Andersson u votua në parlament për kryeministre të vendit. Por ky moment historik zgjati pakor, në Suedi ndodhi një ngjarje tjetër e pazakont. 52 vjeçarja dhe dorheqje vetëm disa orë pasi u emrua, pasi partneri saj i koalicionit u largua nga qeveria dhe buxheti saj nuk kaloi. Në vend të kësaj, parlamenti votoi për një buxhet të artuar nga opozita, i cili përfshin të djathtën ekstreme kundër emigrantëve. Kjo nervozoi Andersson, e cila para dorheqjes kishte deklaruar për misionin e saj. Ndjej për ulësi të madhe për para këti misioni, për mbi të gjitha, jam krenare që së bashku me ju, do të avancojmë për pjekje drejt liris, barazis dhe solidaritetit. Ndonë se njët si shtetë më progresiv evropian në respektimin e marrëdhënieve gjinore, deri më tash, Suedia nuk ja kishte besuar pozitën më të rëndësishme shtetërore një gruaje.